Mirëmëngjes miq, ku do ndodheni? Nga Zelanda e Re, Australia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Europa, gjithë bota, Afrikë e Jug, ku janë shqiptarët. Shpresoj që të më njihni dhe mase s'ka nevojë që të prezantohem, ose po them, unë quhem Tata Vari. Kam nga dita 1 në protestën gjigande, sot të ditë 49, e rinisë shqiptare, studentëve shqiptarë, në kauzën e tyre për të shporur përfundimisht kastën e vjetë të diktaturës komuniste, për të shporur ideologjinë bolshevike që ka 82 vjetë që na sundan. Gjithë vendet e lindjes komuniste, Bullgari, Rumani, Hungari, Çekoslovaki, Poloni e tjera, janë antarët Bashkimit Evropian. Vetëm ne të fundit i zhdukun komunizmin, i zhdukun kastën, me programe të fuqishme, me mbështetjen e SBA-s dhe Europës, kurse ne vendi vogël, vendi më pa fat në botë, vazhdojnë akoma t'i kemi në zverk klyshët e kuq të diktaturës. Sali Berishën të pari, ekstremisti i diktaturës komuniste, ekstremisti i demokracisë, ka sjellë shumë pasoja, shumë fatkeqësi këtij vendi në 30 vjet. Tani kërkon të lërë dhe pasardhës të vinë në ti, sipas fjalëve të kuptohet. S'po ja numëroj ato çka ka bërë. Ndërkohë është ky tjetri këtu, që quhet Edvin Saqi Rama. Ka 13 vjet pushtet, por ka pjesë tjetër për ta bashkë, ka qenë ministër. Ju bën 30 vjet që s'ka futur dorën në xhep për një kafe, s'paguon karburant, i paguon shteti, i paguon populli, dhe abuzoi, tradhtoi premtimet që i bëri popullit fukara, të mirëve. Është zhytur korrupsion komplet gjithë administratën shtetërore. Në masë 80% është e zhytur korrupsion. Vjedhë e galopante. Burra e gra, i futi dhe gra në krim. Janë prisit e këtij, janë fajt e këtij. I ka futur qëllimisht, se ky s'punon dot me burra. I ka përzon, e njoh shumë mirë, e njoh personalisht. Dhe vetëm gra, që t'i ketë nën kontroll, t'i shaloj, në kuptimin që fizik t'ju, çau i thot ky ato bëjnë. Na loj TikTokun, një vit më parë, kur vra djaloshi Marticani, 14 vjeç, në shkollën Fanori, sepse shkollat janë ndëlshuara, 60% e rinisë shqiptare, miq e mi, është me 9 klasë shkollë, dhe ato shkollë kanë cop. Llogaritë pjesën tjetër, çfarë po rritet në këtë vend, çfarë gjenerate po vjen. Është për të vënë duart në kokë, për të uluritur. Është një ardhmje jo e mirë për neve. Ky e mbylli TikTokun, sigurisht me pretekstin që mati pulsin e njerëzve që kanë probleme me fëmijët e rinj, me fëmijët adoleshentët, cilët të përfshirën në rrjetet sociale dhe ndikojnë negativisht nganjëherë në jetën e tyre, në shkollë e tjera. Por në fakt ky kishte tjetër kund problemi. E kishte të propagandë, sepse TikTok është një rrjet i fuqishëm që vërshon në sytë e njerëzve. Dhe pash dje, si zakonisht që bën ato kthesat, mori goditën e Bashkimit Evropian për të tërhequr ato ligjet e tij 21-2024 e të tjera. 7500 që s'është futur, po do futet program, është ligjim antikombëtar, antihuman në të gjithë botën e qytetëruar. Bashkimi Evropian e ka vënë si kriter pronën. Është Sali Berisha ka kërkuar ndjesë për ligjin 7501. Është autori që ka vendosur, është kriminali numër 1 në rastin e pronave. Ka kërkuar ndjesë, ka thënë të më falni, ndërkohë ka shkaktuar dëme. Janë vrarë vëllezër, motra, për tokat e tyre, ka zënë bota, si me ka zënë mua atje në dukat të Vlorës, ne i kanë shkatruar, ne ka marrë dhe gurët, dhe bashkëtarët tanë, është transformuar gjithë shoqëria, është prishur identiteti vëllezër, është futur helmatisja në vëllezëri, është një gjendje jashtëzakonisht e rëndë. Edhe për mlodhë këtë gjë, për të thënë të fundit dhe finale, unë kërkova ditë më parë aty, te i persona aty të qërin aty te mikrofoni, që të shkonin të spaku ta mbështesin, dhe ai më tha që s'po ja përmend emrin, po është personazh i njohur aty, edhe pak kontradest është. Po s'duhet të krijoj shumë konflikte, po që jam i bindur që e njohin. I thash të shkojnë të mbështesin spakun, sepse unë jam njeri i ligjit, kam qenë me ligjin, zbatoj ligjin. Vllai tim që më ka bërë 9 do ta ndëshkoja, as diskutohet fare kjo punë. Nuk bën dy fjalë se rrugët e jetës ndahen, zgjidhen. Si thon vëllezër, jemi shok si jemi. Dhe ai më tha që jo se kemi hatë se vjen në një legodet me gure na prish neve imazhin e tjera. Ama kishin shkuar. Dhe ajo që më bëri përshtypje. Shumë prej tyre të porositur me bindje absolute, apo kanë probleme direkt me SPAK më vet. E sulmuan SPAK me fjalë fyese e tjera. Miq e mi, është shumë e vështirë të vërtetosh një krim, vetëm nëse e zën flagrancë. Duke vrarë, apo duke vjedhur, apo diçka tjetër, kurse vjedhjet që bëhen sot pushtetarët janë vjedhje inteligjente dhe që mezi gjëjnë 20 prokurorë gjykatës janë atje, e shumta, dhe kanë gjithë Shqipërinë në kurriz. Dhe ti ja dërgon vërtet atë librin që ka bërë ky kryeminist, atë
atë dosin e famshme të projekteve të këtë unë, por që të filloj ai, ti duhet të qosh prova. Ti e ke shumë materialin, po s'ka vetëm atë, ka të tjera të mbartura, se s'po dënë gjysë Sali Berisha, që këto duhet me procedurë të shpejtuar, të mos i dhënë shpresë atij më për ta mbyllur historinë. Kurse këta e kanë fyrë, atje i dëgjova ato fyret, atëre po i them shkurt. Populli shqiptar sot ka 3 aleat më dhe. Shtetet e Bashkuara të Amerikës 1, Bashkimi Evropian 2 dhe strukturën e posaçme antikorrupsion 3 që quhet SPAC. Këta janë mbështetësit tanë më të fuqishëm, të tjerët bien poshtë total. 1, 2 mund ta kudasin atë strukturë, se ka bërë punë gjigande në këto vjet. Të jashtëzakonshme, se nuk mendoj kur që një ish president të Republikës të arrestoj të futej brenda për abuzimet që ka bërë me djersë të popullit, shoqët e tij, familjarët e tij, ministra, kryetar bashkish. E dini shumë mirë juve se sa njerëz janë arrestuar dhe do arrestohen. Por ato nuk bën gati në punë të dorës. Është shumë e vështirë. Ndaj unë këto zëra i quaj zëra që janë kundër demokracisë, që ndëshkojnë demokracinë. Kush punon SPAC? E dini? Është Byroja Kombëtare e Hetimit, janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian, specialistë janë aty brenda, që nuk shpëton gjë. Nuk këta tanë të tjerë, nuk është se kanë ndodhur në libër çfarë duam ta. Ata merren me çdo dosje i ke aty prezent. Kështu që këta që bëjnë shumë janë zëra të këqij dhe nuk duhet besuar në mënyrë absolute. SPAC-u është strukturë ka treguar vetë që është e paanshme, nuk ka lidhje askush si afrohet dot. Por, si thot Brau, si them dhe unë, duhen prova ligjore. Okej, ti do të shosh materialet, ata do të merren me hetimin. Po ato hetimet të zënë shumë kohë. Nuk është aq e lehtë miq. Ndaj, të mos e kem dorë kurrë në mbështetje që kemi për ata. Është 90% e popullit me SPAC-u. Restu kanë probleme me ta. Unë po të kishte probleme do heshtja, të pak minimalisht, nuk do i sulmoja. Kurse këta guzojnë i sulmojnë. Ndaj vëllezër, ti jeni shumë të qartë për të gjë. Dhe e fundit, sot është e shtunë, besoj atje do jenë mira, ky pishtar që ka ndezur rinia është kauzë e tyre dhe askuj tjetër. Ne të tjerët jemi aty suport, ti mbështesim me zërin tonë, me eksperiencat tona, sepse janë të rinj, sigurisht, ama janë ata të vrushëm që janë fuqishëm kur rretasin. Ju erdhi fundi, është britëm që buron nga shpirti vëllezër. Është britëm. Është britëm dhe unë mezi kam pritur të ditë. Të marrë fund ajo histori, të hidhet themele të forta demokracie. Në rast tjetër do ju them më shumë se kaq. Të shtunë të bukur, kudo që jeni, kurse herojt tanë do jenë aty mbas dite, se është ditë përvëlluese, që është shumë i nxehtë. Po ata nuk kanë të ndaluar vëllezër, nuk kanë të ndaluar dhe kanë botrorët i ke rrugëve, duke u luritur me parullat e tyre të famshme. Edhe respekt për ta djemë nënash, edhe vajza nënash, që janë të talentuar, janë të inteligjent, dhe kam shumë respekt për ta, janë si fëmijët tanë, që i kemi edukuar të bëhen të mirë për veten, për familjen dhe për shoqërinë dhe për atë